Në amër të Zotit fillojmë, vetëm pritin, ti në dim, falje dhe e pranim të pendimit kërkojmë. Për shëndetjet, lovdatat, salamat, të dërguarit të fundit, Muhamedit Alehi Salatu, salamit dërgojmë, familjes së ti, shokëve të ti dhe gjithë atyre që ecin rrugës të ti dhe kapën për mësimet e ti deri në ditën e fundit të kësaj bote. Më falë, është fjalë e cila të regon kultur dhe të regon civilizim kur i themi njeri të cëllet ja kemi pengua rrugën qoft edhe pengjes të thjesht më fal i themi edhe ati që mënduam jo drejt për te dhe është vlerë, është civilizim ti themi më fal se kam mënduar kështu për ty mirë po kishta, kisha qenë gaben më fal i thuhut edhe ati kur e keqë kuptojmë e këtë që interpretuim, apo edhe ndoshta e themi atë që nuk është e vërtet për te, ose ndoshta dhe i shpifim. Më falë i themi të gjithë atyre kur gabojmë, më falë i themi edhe atyre të cilët me ndonjë obligim në angarkojnë, ndërsa ne nuk e përmbushim atë. Më falë i themi edhe atyre të cilët i refuzojmë në kuhën kur kemi nevojë kur kemi mundësi që atyre të dalim në ndim dhe kërkohet nga ne që të jemi me ta. Pra më falë, është një fjallë e vogël, mirë për po kultur e lartë. është kultur e lartë dhe të regon civilizim, të regon ndërtim të shëndosh, sepse njëri ju përderi sa është i mangët në formën në cilin është kryuar, edhe pse dalën nga gjitha e kryesat kries, e tjera mirë, po prapë ka mangësi, njëri ju i cili është i përbër edhe nga inoti, njëri ju i cili është i përbër edhe nga mozdia, është i përbër edhe nga haresa, është i përbër edhe nga lakmia, është i përbër edhe nga orejtja, pa tjetër se duhet të thotë më falë, sepse të gjitha këto bëjnë që njëri ju të ga Ndërsa a i cili pas gjitha këtyreve thotë më falë, më dëvërtet është njëri i madhë është njëri i madhë sepse është në gjendje të korijgjoj vetë vetën, dhe është në gjendje dhe është i gatshëm që të tregoj se ka gabuar, nga se jo është kush e pranën gabimin, ndërsa pranimi i gabimit është kultur, është vyrtyt, është civilizim. Madje është edhe burni, po është edhe fetari, edhe të regon se më të vërtet njeri ju i frikësot, Allahut të lartësuar, që të vazhdoj në gabim. Dhe nga frika, prej Allahut se Allahu do të llogarisë në gabimin të cilën ashtaj. Kur e kupton që është gabim, kthehet dhe e thot, "Më fal." Më fal i thot njerëzve, "Nëse u a ka shkel dikujt të drejtat, nëse dikujt nuk u a ka dhënë të drejtat, nëse nuk e ka kryer punën e cila i është besuar, nëse nuk i ka kry nuk i ka përmbushur punët dhe detyrat për cilat paguhet duhet të të më falë. Dhe kjo fjallë vetëm sa e ngrit njerijun. E ngrit njerijun të njerëzit e ngritur. Po e ngrit njerijun edhe tek Allahu i lartësuar. Nga se më falë është vlerë, është vërtit. Kështu e vlerësan edhe islami. Kështu e vlerësan edhe feja jonë edhe vlerësan Allahu i lartësuar. Mirë po, për deri sa është vlerë të themi njeriju të më falë. Dajtë të cilet kemi gabuar një herë ose dy herë ose tri herë. Kemi gabuar pak, ose ti themi më fal edhe atëherë kur ndoshta s'kemë gabuar. Mirë po për të mos e e bërë të ndihet i thyer, për të mos ia thyer zemrën, për të mos i dhënë ndjenjë jo të këndshme i themi më fal. Dhe më kët ngritet njeriu. Ngritet në sytë e njerëzve të ngritur, po ngritet edhe tek Allahu i lartësuar. E kur u themi këtyre njerëzve, në këtë formë më falë, qëfar duhet i themi zotit tunë? Qëfar duhet i themi Allahot kryusit tunë dhe furnizusit tunë? Nga i cili është e varur në gjithë shka prejni e, e juna. Jemi të varur ne, jeta e jonë, shëndeti jynë, trupi jynë, familia, pasuria, farefisi dhe gjithë shka që kemi, jenë të varur apri ti. Nëse Allah i lartësuar nuk do t'i jep leje zemrës të të rafë, kush mund të afut në funksion, kush mund të bëjë zemrën që të rafë. Nësa Allahu i lartësuar urdhëron sistemin të në të qarkullimit të gjakut, që të blokohet, kush mund të shblokoj? Nësa Allahu i lartësuar urdhëron që trupin ton të, të agodet një sëmundje, kush mund të adiraj palejen e tina? As kush? që do tëtë të se Allah i lartësuar po e begaton njeri ju në vazhdimisht, gjithë ditë detë ma djeqë do moment, sepse për çdo moment dhe çdo sekond Allahu po i jep mundësinë të jetuarit, po i jep mundësinë që trupi i tij me funksionu, funksionu që është duhet. E për deri sa është kështu, atëherë njëri ju nuk mund të falenderoj Allahun sa duhet. Dhe për të kompenzuar këtë, për të përmbushur këtë, i thatë më falë. Allah të lartësuar. Më falë o zotim, Më falë se nuk po mund të jem falëndëru si denjë dhe i tije. Më falë për mangësin e falëndërimin dhe i tije. Më falë kur unë jam mos mirë njëhës. Më falë kur unë harëj të të falëndërëj. Më falë kur unë zemrën time e shkëpus ose harëj të mboj të lidhur me tyje. Me kryusin e kësaj zemrë. Pra, është shumë më arsyshme është shumë më më vlerë, është vërtit më i lartë, mi thonë Allahot më falë. Sepse, ndaj Allahot kemi përgjësimat madhe. Allahot i kemi hakë shumë më shumë. Dhe jemi shumë më neglijenë ndaj detyrave të ti, sesa detyrave të njerëzve. Sa e sa herë kemi qenë neglijentë dhe mos për fillës, qoftë me vedije, qoftë pa vedije ndaj urdhërëve të Allahot. Allahot në ngarkoj me disa detyra, do bia e këtyre dhe fundja këthejet e vetë vetja ju. Mirë po ja që edhe ndaj këtyre dhe të do për vetën të unë jemi neglijentë. Dhe nuk beriton Allah të i themi më falo Allah. Më falo zotë imë sepse ti më ngarkove me disa punë, me disa detyra të cilat ishin të mira për mua, ishin në dobin time, mirë po ja që u tregova neglijent, u tregova pa kujdeshëm dhe nuk i kreva ato, më fal. më falë zotim, më fal për gjërat prej të cilave, prej, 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 prej më falë për gjërat që nuk u largoha prej tyre, ndërsa ti më ordërojë që të largohem, sepse largimi im nga ato gjëra është në dobin time, është të mirën time, ti më mësove më të mirën, ti më të regove më të mirën, ma më mësove më të mirën, mirë por nuk e zjedha atë, unë nuk e zjedha, ti më më porosite që unë të largohem nga e keqja, për të mirën time, unë nuk u largohë, andaj më falë o zotim, më falë për gjitha këto lëshime, më falë për gjithë këtë neglijencë dhe këtë mos porfilje ndaj begative të tua. Më falë, sepse isha neglijencë edhe të të falenderoj dhe të të madhëroj. Ti kur më porositim me namazë, kur më urdhërove që unë të falem, do bia e namazit, ishte krye këput për mua. Ishte për mua, për familjen time, ndërsa unë të regoha neglijentë. Kur më thea gjëronë, dhe unë nuk ka gjëruva. Më falë o zutim. Më falë sepse unë të mirën që më dërguve ti nuk e murë. Pra, më falë ti themi dhe Allahot. O zutim, kërkoj falje dhe pëndohëm për gjithë këtë neglijenës, gjithë këtë mësë përfilje dhe gjithë këtë mësë përmbushje të regullave dhe porosive që ti me tonë në ngarkove. <clears throat> Duke unisur nga kjo, i dërguar i Muhamedi alayhi salatu wasalam, shembulli më i mirë i njerëzimit. Njeriu më i mirë që ka ecur mbi sipërfaqen e tokës. Njeriu më i dashur tek Allahu dhe më me vlerë. Njeriu të të cilit ishin falur gjunohet e kaluara, edhe ato pak gjunohet, po do t'i falen edhe gjunohet, dhe i sa zbrist e po i të regonë se do t'i falen edhe gjunohet që mund t'i bësh, edhe ashtu pak, ose heq gati, do falen gjitha gjunohet deri në vdekje, nuk ndale i duke i thënë Allahot më falo zotim. Më falo zotim, sepse edhe nëse munduhëm të jemi për fillës, të i kryoj dhe tyra të dajteje, prap do të jemi mangët në tu, prapë nuk do të i në atë mënyrë në të cëllën me kërkove prej neshë, nuk do të falendërëj sa duhet, për atë më falë. E i dërguri Allahot, i thoshte Allahot 17 herë në ditë, ose nga një herë deri në një qinë herë në ditë, më falë, zotim. Më falë, zotim, kërkoj fali dhe pënduhëm. Kërkoj fali të më falësh, të mos më marrësh në logari për lëshimet që i po i bëjnë. Dhe pënduhëm se do të korijgjaj vetën dhe do të këthejhen, nuk do të vazhdoj me avazin e vjetër. Këtë mësim për po në e jep, <coughs> i dërgore Allahot. Pëstaj, kërkimi i faljes Allahot, me i thonë Allahot, më falë, është moral pejgamberik, është morali të gjithë pejgamberve. Fali i, i kërkoi Ademi alayhi salam njeriu i par, Allahut. Fali i kërkoi Nuhu, fali i kërkoi çdo pejgamber edhe pse ishin njerëzit më të dashur, edhe pse ishin njerëzit më vepërmir, edhe pse ishin njerëzit më të kompletuar sa i përket ëë kapacitetit njerëzor, prap i thenin Allah i thonin Allahut më fal o Zotin. Unë edhe ti çfarë ti themi Allahut? Ti themi se mirë jemi? Në rregull jemi? ti më ke dhënë diçka, po edhe unë po të jap diçka. Kështu ti themi Allahut, kurse si. Edhe ne ti themi o Allah, më fal. Më fal o Zoti im për gjithë këtë mangësi, për gjithë këtë pafuqi, për gjithë këtë neglizhencë, për tatçi i dembeli që e kam. Më fal se unë kërkoj falje dhe do të pendohem. Për çfarë të pendohem? Kemi shumë gjëra për të për të penduar për tyre. Kemi shumë gjëra për të korrigjuar, kemi shumë gjëra për të rregulluar. Nëse njeriu është duke ecur në drejtimin e duhur, është duke ecur mirë. Është duke vepruar mirë dhe duke u larguar nga gatkëshiat dhe duke i respektuar normat edhe porositë e Allahut. Fuqi plot. Ky njerëz ka nevojë të ndryshojë intensitetin e ecjes, shpejtësinë e ecjes. Tec më shpejt, ti shtoj të mirat. Sepse kjo botë është e gar. Se kush po mbledh më shumë, kush po fiton më shumë, kush po punon më shumë, që në botën tjetër të shpërblet më shumë. Nëse është duke ecën drejtimin ose është duke lëvizë drejtimin e kundërt, ky njerëz ka nevojë të ndryshojë komplet kohjën e levizis. Nëse është mos përfilës ndaj urdhrave të Allahot dhe nuk din qëfar jenë ndalesat edhe haramit të Allahot, kjo duhet të ndryshoj kohjën e levizis të kthejet komplet në anën e kontërt dhe të leviz në anën e duhur në drejtimin e duhur, dritimin cili e shpien tëk Allahot, e shpien tëk në qësia e Allahot. Pastaj Allahot do të ja falë më kodot. Më falë, o Zotim, Më falë sepse unë kam më kate, kam bërë gjunahën, nda teje. Nuk i kam përmbushur mbushur dhe tyra të obligimet, të cilat nuk janë të shumëta, të cilat janë të dobeshme për mua, janë të kapshme, janë të mira, mirë po ja që nuk i kam kryrë të gjitha. Mi falë ato, ose nëse nuk mi falë, unë do të mirëm më për të, unë do të jepë logari për të, dhe do të dënohë në ndoshta për të. Më falë o zotim, sa unë duha të ragulloj vetën time. Më falë, sepse duhet të kthejem dhe ta përmisoj vetën time. Do të aty ku ti ke kërkuar. Dhe pikrisht duke duke na bë me dije Allahu i lartësuar rëndsin e kërkimit të faljes, Allahu u bën thirrje të gjithë besimtarëve. Të gjithëve pa përjashtim, të mirë dhe të leg, të madh dhe të vogël, grua dhe burr, të sëmurë të shëndosh, të gjitha shtresat e besimtarëve. Tubu ila Allahi xhamian ayha almu'minun. Pendohuni që të gjithë pa përjashtim o besimtar. Të gjithë keni nevojë për pendim. Të gjithë keni nevojë të i kërkoni Allahut falje. Pastaj kur i kërkojmë Allahut falje, i kërkojmë një herë, i kërkojmë dy herë, i kërkojmë tri herë dhe jemi serioz në kërkim falje. Dhe kemi dhënë shenja të përmisimit ton, sepse kur kërkojmë falje, në nënkupton se ne po heqim ndur nga një bindje e gabuar, nga një vejpër e gabuar, nga një qëndrim i gabuar. Andaj po e përmisojmë vetën, e tash kur kërkojmë falje disa herë, edhe e, shprejim nga dishmëri për të ndryshuar, Allah e lartësuar ka për të nga mëshiruar dhe ka për të nga falë. Edhe kjo është ajo pojinta e kërkimit të faljes, që Allahu u ta falë rubin e vetë, tja falë më katët, tja pranoj vejpër atë e mila, dhe në këtë formë të jetë përgjësia së më e letë, logaria së më e letë në botën tjetër, të mos i shkojmë Allah të lartësuar me gabimet dhe, dhe gjunahot të cilat i kemi bërt, e të cilat i kemi bërt gjatë jetës dhe po i bërtim, edhe të mos dalim me to para Allah të lartësuar, po të i kërkojmë falje, më falë, sepse nëse i themi prindit, babës ose nanës, më falë dy të herë, në, edhe nëse s'na falë herën e parë, nëse insistojmë kam në i falë, nëse i themi ku do që, që kemi bërë kesh, ose kemi hynë hakë, kushtë që tjetaj, nëse i themi dhe insistojmë në kërkim fali, kam anaj fali. Pse nuk anaj fali, Allah i lartësuar, kur s'ka kur far interesi, as kur far reziku nuk ka prej neve, qëfar do që bëhme të mira po të këqi. Pse nuk anaj fali, Allah? A që më tej për kur a i vetë po në thretë, kërkoni fali sa unë jo fali. Bëni pëndoni sa unë ja u pranoj pëndimin. Mirë po pas pëndimit për misoni. Nuk kemi qenë në, në regull, regulloni. Nuk kemi qenë në kryje të kryje së obligimeve, dhe porosive të Allahut, të filloj me, me ato, nuk jemi ndaluar nga ato që në ndalaj Allahut. Të ndalohemi, pra të regullojmë vetën, të përmisohemi sepse pendimi dhe kërkimi i faljes është shenjë se këtu për mbaron një fazë e jonja, këtu për mbaron një periud e jonja të, me cilë nuk jemi i kënaqër me te. Dhe duhet të ndryshojmë qasin, duhet të ndryshojmë levizin dhe duhet të ndryshojmë vetën edhe punën e te. Andaj të ndryshojmë pra. Ti themi Allah të fillë më falë për të kaluar në time dhe të ndryshojmë atë për së miri dhe të i qasëm i seriosisht rukëtimi drejtë Allah të lartësuar. Po, vazhdimisht në këtë rukëtimin tonë, vazhdimisht të i themi Allah të më falë, sepse vazhdimisht kemi nevoj të themi Allah të më falë. Më falë për mangësit dhe nëshimet që po i pojë bëjnë, më falë për neglijenësën dhe mos punën që thështë. Pra, më falë është vlerë Më fal është virtyt, më fal është adhurim tek Allahu i Lartësuar, më fal është fjalë e cila ta afron tek Allah, më fal është fjalë e cila ta zbroz barrën e gjinohave dhe ta largon peshën e gjinohave, më fal të afron tek Allah, më fal të nxjerr para Allahut të Lartësuar sikurse mos më pas gabuar fare. Mirë po, pas fjalës më fal, ndroje çosin. Të bëhemi më të mirë, të bëhemi më të kujdesshëm, të bëhemi më të qasshëm, dhe të jemi në nivel të kryrës porosive dhe të Allah të lërcuar dhe sa ma largë ndalesave dhe gjërave të shumëtuar dhe harameve me të cilat Allahu i lërcuar në kufizaj dhe për tyre në ndalej.